është në vend fëmijë. Nuk keni marrë ndihmë? Jo. Ndërkohë ku jetoni? Nuk e di, këtë rrim të rrim. Keni çadër? Jo, në makina. Keni bërë kërkesë për çadër? Jo, kërkesë kom bërë, kom nga që jam e invalid në shtëpi. Jeni me dy invalid? E kuptoj, në çfarë kushte po jetoni tani? Po ka ardhur dikush për t'inspektor banesa? Po çfarë ju kanë thënë? Tani kërkesa juaj për çfarë është, për një çadër apo kërkesa juaj? Për të rregulluar banesën. Banesën. Vetëm çatia ka atë. Ne ne kom këtë çamë të tavanit.